Një raport i fundit nga Departamenti Shëndetit Publik të qarkut Maricopa në Phoenix, Arizona, zbulon se 202 njerëz humbën jetën për shkak të vapës këtë vit. Mbi 356 raste të tjera janë kategorizuar si nën hetim, një kategori për raste që dyshohet se janë të lidhura me nxehtësinë nga zyrtarët, por ende të pakonfirmuara. Agjencia e lajmeve Reuters ka folur me kryeekzaminuesin mjekësor të qarkut Maricopa, Jeff Johnston, për shifrat e fundit. Sipas tij, këto dy vitet e fundit kanë qenë ndryshe. Ai thekson se është e vështirë të injorosh një muaj me temperatura ekstreme për ditë të tëra. Ai është referuar muajit korrik në Phoenix, i cili shkatroi rekordin e tij të valeve të nxehtit të vitit 1974 me temperaturë mbi 43 gradë Celsius për 31 ditë rresht. Johnson shpjegoi se çdo verë, konkretisht në muajin korrik, zyra e tij shenjon një rritje të rasteve. Në vitin 2022 dhe vitin 2023 kanë qenë rastet më të rënda, shpjegoi ai. Ai thotë se në vitin 2022 ishte 48% dhe kjo është hera e parë që e kishim parë këtë, dhe më pas, verën e kaluar, ishte 63%, pra padyshim nxehtësia ka të bëjë me ndryshimin. Në qendrën mjekësore Valley Ways, doktor Frank Lovecchio, një mjek i urgjencës, ka qenë në krye të trajtimit të rasteve të lidhura me nxehtësinë. Në këtë rast, ai tregon vështirësitë që hasin për të shpëtuar njerëzit nga temperaturat e larta. Ai thot se për të shpëtuar jetën, i kanë vendosur pacientët në banja akulli, por fatkeqësisht, jo të gjithë shpëtonin. Goditja nga nxehtësia, shpjegoi doktor Lovecchio, është gjendje alarmante për të përballur, pasi është sfiduese për të trajtuar dhe mbart pasoja të rënda. Ai shpjegon se nëse një person qëndron më shumë se 5 minuta në ato temperatura, dëmtimi i trurit është pothuajse i sigurt, madje edhe dëmtimi i organeve. Këto raste janë për të ardhur keq, u ankua doktori. Ai ka bërë thirrje për zgjim, për të bërë diçka për muajt e vitit tjetër, për të mbrojtur njerëzit në Arizona.